Zoti Shima, jam shumë i lumtur që po ju intervistoj. Fill pas veprës suaj të fundit, që ka të bëj me Nën Terezën e aeroportit të Tiranës. Ndoshta kjo vepër i dha më shumë emër dhe vlerë aeroportit, po edhe shqiptarve u tregoi se ne dim të bëjmë art modern me figura kombëtare. Po e nisim nga pjesa e fundit. Pse një Nën Terezë të një lloj formatit të tillë brenda në zemër të aeroportit? Pse u nis kjo Nën Terezë, unë nuk e di, pa ajo më erdhi prej shpirti, se jam ky që jam, edhe është nis, është kriju para 17 vjetësh. Pastaj është punë tjetër, sepse pse erdhi këtu, edhe pse në aeroport. Aeroporti është një është moment i futjes në një vend, e kupto. Edhe është një vend që duhet patjetër të tregosh një nivel shumë të lartë të shoqërisë, të kulturës. Edhe kam përshtypjen se kjo punë tregoj një nivel, e kupto, edhe se shof që Shqipëria në kote e funit, është, sidomos Tirana, ka ndryshu shumë, është boj qytet modern, metropol, edhe skulptura ime, forma e skulpturës time, i përgjigjet shumë, e kupto, edhe kështu që edhe turisti që futet brënda i huj, e kupto, e ndjen qysh me shikimin e parë, kur i del për para, një vepër moderne, e kupto. Kam përshtyme që është më mirë kjo se sa tise i vepër e Nën Terezës, sa do e bukur realiste dhe ashtu prej bronzi. Kjo ka ngjyrat e qellit, ka ngjyrën se vetë Nën Tereza ishte qellore, e kupto. Kam përshtyme se i shko shumë, e kupto. Prej sa kohësh e kërkonit këtë variant të rritën Nën Terezës? Se kisha kërku fare, mu mërdi. Unë e kam thonë edhe në për këshu, e kam edhe në venet tjera, e kupto, se si lindi kjo, e kupto, mërdi, ishte një menim, e kupto, për Nën Terezën. Ishin disa ditë, nuk e di, sepse më vlojte mu që kjo puna Nën Terezës, nuk e majmen, pse? Edhe marri co balt, e kam thonë dhe herë tjera, e kështu edhe e kryoj, e kështu një si vezë. Edhe i kryoj atë hapsiren, edhe ajo është gjetja. Edhe hapsira është streha, e kupto. U boj dhe kur e pash, thash, op, thash, ore, i sekundë se kjo ka rrugë, i thash vetës, e kupto. Edhe më hypi i përgjegjësi, kështu që mos e le me aq. Shkova gjeta i copë mërmerë, tamon se i mërmeri që kam bëhë dhe të madhen, mërmerë Dionisi, edhe zmadhova kaq, thash, ta bëj skulpturë, kupto, mos rrje shumë bocet i vogël, ishte kaq prej plastelinet barës. Ne, se e boj edhe, ma i bukre ishte mas pak mujësh, ledzoj që u organizu një konkurs, ase majmen fare, asë atere se mora dhe shtë amëm. Gjeta rastin, i hypa makines, e sa ola këtu. Në galeri kombëtare, rritë aqë bukur ati, u knaqë, aqë ishte. Unë se erdhe për konkurs, erdhe me ekspozu për qefe, kupto me bojë kështë i festë. Në Shqipëri, e nuk u morë vesh fare, asë me të vërtet nuk e majmen, se për ku do ishte
E konkursa për në aeroporta, nuk e majmë në fare. Do të me pyt. Nese, më thani i filloj një rrugtim në Terezës këtu, e lash këtu. Thash është veni vetë, nuk e mora me vetë. Po me vetë e fare. E lash ke zyra Edit, vlajtën. Edhe një zonjë, shumë e dëgjuar këtu, e merë një bamirëse. E merë dhe e shëtit një gjithë botën, deri në Amerikë, ka shku, në Evropë ka shku, kishtë ato, bëjtë ato, kishtë programin e saj, kupto, u bo një libër me kapërtin kjo, edhe kishtë e disa skulpturat në Terezë që i merte me vete kjo, bëjtë ekspozita për Shqipërinë, shumë për Kepracesh, me promovu venin. E nese, bo gjirën e vetë, vje prapë tek zyra Edit. Edhe, po gjatë kohës, unë të shi e kisha edhe në internet, e kisha në Facebook, në për këto këshu. Më ngacmonim, e kupto njerë, që të sa e bukur, e këshu. Edhe miqët e mi në Greqi, e këshin pëlqyja, është zakonisht shumë, e o dukte shumë në Tereza, me gjise ishe i formë, këshu, e kupto. Ishte e mrenshme në Nënë Terezës, nuk ishte, si me thonë, ajo anatomia e Nënë Terezës. Edhe, vje një moment më sene, që më marrin telefon nga Ministria Kulturës këtu. Ka qenë Aldo Bumçi, ka qenë Minister, shumë dasha mirës, shumë. E priti shumë mirë, këshu, edhe biles. A i thëti, kam qeftë bëhet këtu më të eur. Edhe më thonë që bashkia e Romës na jep një shesh me vu një skulptur të Terezë nga një skulptur shqiptar. Edhe zgjodhën këte. Ata i kishin pëlqyer jashtë zakonisht shumë. Si duket ata i kishin tregu disa. I kishin nuhat se si ishte situata e saj, gjendja e saj. Nëse, unë thash. A e kupta e gjo e madhe. Ti the dio që? Tamam. Vi, këtu dosi akoma, kam rështivin, e kupta, dhe është preventiva e gjitha u bo gati. Me u bo, ma dhe nga e që kupta dio, nuk e di, si gjithmonë. Gjonat e kupta, unë ndru qeveria, nuk e majmen se që bo atëherë, e kështu edhe ngejnë. U caktua sheshi, e peti sheshin, e? Nuk e pa sheshin. Nuk e pash, më tregun ca foto këshu, ca foto të kia këshu, nuk e mora dhe shpare. Edhe po, nese u prisha e punë. Pastaj, ma kërkun edhe një dy vene tjera, gjona halvat, ftafta dhe ato këshu, nuk... Edhe rritë aty, unë e disha që dhe i vite dita. Ora dhe koha edhe. Dhe i vite dita edhe i vje. I vje në i mënyri që i këshu, më private, më... Privatën kuptimin ishte një privat, një zotni, që majtë përgjësin e gjithë kombit, si me thonë, kuptar. Dhe nuk është pak që të porosisë është një Nënë Terezë dhe të avesh diku. E kuptar, qarë përgjësi e majtë e njëri? Kush? Sponsori. Sponsori i kësaj vepre? Po. Edhe, nëse pa e zjatë, bëhet porosia... Si u afrua sponsori, zëtë Shima? Apo e një të kishit... Po më njifte, a i kishte 17 vjetë që... E njifte dhe për në tënde? Jo, vetëm e njifte, po a i e kishte vunë rreth, e kishte ëndër që të realizonte. Aman më ku janë këta njerës që venë rreth dhe ka ëndër të realizonë? Ja që ka... Quna patriot, e them qunë se ne e në rritë bashkë, kuptohë. Bankier? Mund të them, po. Edhe, jo vetëm. Edhe, me i përgjësit madhe, kuptohë. I njeri që adhuro artin tim, edhe jo vetëm, kuptohë. Njeri artë dashët, njeri me shumë kulturë. Mund t'ja përmëndim e mërinë? Po, është Niko Leka, është... Niko Leka, ha? Është njeri i madhë. Edhe...
realizohet, më thot, Lirian dhe bëhet, është grupi i këtit, i Union Bankut. E kupton, përfaqëson dhe Union Bankun, e kupton. Edhe, nese, u tha u bo, kërë i thonë. Bjej mërmerin atje, ishte fati mod që gjeta atë mërmer. Dionisi, mërmer Dionisi. Dionisi është një damar që fillon nga mërmer i zakonshëm edhe i afrohet malit pendelit, që është ai si thon mërmeri që janë bo gjithë këto tlashtësisë, e kupto? Edhe kjo është në kufi me pendelin, është mërmeri më i pastër, Dionisi më i pastër që ekziston. Edhe ky tipi, ky jena miq tash, e kishte të fshehur këtë bllokun, që ishte 14 ton. Për me bëu diçka të mirë që asaj nuk e dite, edhe e rujte. Po. Edhe një arkitekt, një miku im, Dimitri Rizo, është një nga arkitektët më të mëdhenj. U taku mbrapsht edhe i thash kështu, i thash isha në qef se kam marrë në Terezën, do ta bëj në aeroport, ne kënej, pa atë entuziazmin tim, aje, i thash, kisha i ankthu, po vdisha për mërmerit, dhe si do bëj mërmerit. E kupto, se mirë se do bëj në Terezën, po qarë mërmerit do i vej, se nuk mund të bëjsh unë një figur me i mërmer, do si do. Mirë se do i gjej, e di që do i gjej, po kur do i gjej? Shkova, ke damari i Dionisit, ke damari atje ku shiten, më tha, Ilirian, tha, qa të thejmë, për mërmer të pasër, më tha, do t'jap nga i mërmeri që i kemi dhonë për ish diktatorin. Mos jetë përmen e mërën. Një gjëti? Pse, vepra e diktatorit në piramid, ajo në piramid brënda, po. është bërë me mërmer Dionisi? Po. Edhe... Më falë, ju tha po, aty, shkova aty, ja. po, ishte i zoti i damarit. I gurores, i gurores. Edhe tha, do presë që lirë edhe. Sa të dali, ato kishin plot, e kupto? Shkova 2-3 ditë atje, i kontrolum, ca u dukshin të mirë, po se dishim që ishin mrena. Me nga ato të doktorve, i bite, këshu, me mjeshtra e këshu. Qfar shikohet me ato, Ilir? Qa kuptohet me ato? Se mos ka të qara brënda. Qartë. Se tjetër tingull ka kur është... Kur është robusta, kur është fort. Dhe tjetër ku ka i qame mrenë. I din ata, që gregët kanë traditë jashtë zakonshme në mërmerë, dhe që e kupto. Edhe mua i mërmerë më qojë edhe më majti në Greqi. E kupto, dashnia për atë mërmerë, me thonë drejtin. E nese, tha mund të presë i vitë edhe 2 vjetë, dhe dërsa dali e që do ti. Qarë thumër i thesh? Qarë thumër? Edhe se... Këta porositë, si deshin me bo shpejtë, deshin me bo mrena në ndorit, diçka e tjilë, që... Si t'ja boj isha unë, e kupto? Thash mirë thash që do t'a boj. Do marrë shoke, do mersha njerës, këshu... mjeshtra nga ishulli i Tinës, që janë mjeshtrat e mëdhmëjt mërmerit. Thash punës, po ashu, nuk pa kam frykën, si me thonë. Po thash mërmerin. Nuk shkoj fjala më vesh shurdët, kur i thonë. Ky miku im shkoj i thotë, mua betet sivër, ati që kishte mërmerin. Kshu, moskejtë sot mërmerë se filani, Iliriani, do me bo figurin në Terezës. U, dhe shë i mobeti i thamë dhe shparë që i thejti se si mund të pritë që në Greke, dhe priti shumë mirë i dashur. Shumë mirë. Edhe më mërë në telefon vetë, më thot Iliriani, dhe të mora vesh nga Dimitri, dhe, që do bësh në Terezën halal, dhe. Unë se beso, a ne se shkova atje, me tre shok nga Tino, e panë, super, mërmeri. Jeshtë dhe konë që? Sa do, prapë nuk i dhjetë se që mund të ketë mërena. Mund të ketë një merimangi, thonë ata, një fije, që asa jo nuk e një gjo. Aty i masa në i ndorë zotit, e kupto? Doli mërmeri, dashko. Mërë për një kaqë dvogë, nuk e kishte.
E kupta si në ndër. Hajde, shqyr që shkoj mirë, edhe puna shkoj shpejt. Për sa ko? U bo për një 3 muaj gjysë, me fjallë e pa besushme. Po mora 2-3 miqë atje, bom edhe një bashkëpunim me kompjuterin, se me fjallë, i hyshim me dorë, po na i kishe të regu kompjuteri deri ku të shkojmë, që më shkojshim me thellë, e kupto, me fjallë, fitojshim kohë. Një ndime jashtë zakonshme e teknologjisë, që të thotë? Që mos kisha për ta marru ako, në këtë moment? Nuk kishe për ta marru. Që mos avancionit më shumë për thyrje, për çfarë? Për çdo gjë, për çdo papritur. Mund të deformojte, kudo? Ashtu, a? Deformojte në kuptimin gabimisht. Po. Neve, ajo t'je pika. Edhe kishte raste për shembull, e kupto që i thojshë unë që mos ma le pik, haje këtë pjesë. Edhe ta çojte deri në 75% ai. Lazer. Nuk është lazer, është skalitje me atë routerin, me si quhet, me diamant edhe me ujë. E kupto? Kështu që na ndihmoi shumë. E kupto? Shkoj te një pikë këtu, edhe kur e mershe kështu, e kupto se nuk bëjshe gabim. E kupto, pastaj ca pika tjera i thosha ma bo, më qoj qik më tepër. Nese, edhe kisha e diçuna tjerë Flori, e kupto? E diçuna patriotët tonë, më ndihmuan shumë. A unë i një mova sa kisha mundësime, thonë drejtë. Si do reagoni në grekët, zoti Shima, po të kishin një nën Terezë me origjinë greke, dhe po të bënte një artist grek, edhe i huaj, po në këtë rast e marim grek, dhe të vendose nën Terezë në park ose diku në aeroport? Një nën Terezë e bome si kjo. Si e juaja? Më kam përshtymi se greket janë më të shlirum se sa shqiptarët. Elitat. Po, janë më të shlirum, e kupto. Artistët. Pastaj, artistët po, edhe në përgjësi, edhe në përgjësi njerëzit. Po janë një pjesë atyre që janë më tepër fanatik të fetar, për shembull. E kupto? Se edhe këtu, u ngrejtën shumë fanatik fetar. Kështu që kam përshtypjen që atje më pak do nothe, se sa këtu. Sepse, edhe i fanatiku është i mbrojt, është i eduku me skulpturën. E ka, a i ka lindë duke pas skulptura i dashur. Më kupto? Kam përshtypjen i lirë se po të bëhesh e kjo nën Terezë në Itali, jo nga një artist vendas, edhe nga një artist vendas, italianët do të kishin fare probleme. Po, mirë, dakord, tjetër Ballkani, tjetër Italia tash. Me që më the për, me që deshet që të krahasosh Greqinë me Shqipërinë, janë më përpara, kupto, janë më të kultivuar. Thash, ata kanë lind mes skulpturës si dashur. Sa tonë është vepra? Thash, ishte 14 tonë fillim, ishte bloku, e hoqëm, e qovan në metrat masat e mija, edhe ajo ngeli rreth, kur hoqa blokun, ngeli rreth 7 tonë e gjysë. Pastaj në fund fare, e pastra fare, është 3 tonë e 900 kile. Ku e punuat? Ku e punuat? E punuat? Apo në vëndet ndryshme? Jo, në një vend aty. Aty të lazër, aty ke kjo aparaturë? Po, më dhanë një vend aty, edhe i hymë, mëse ne me dorë aty. U bo bukur, e kupto, nuk ishim kohë me u lodhë fare në kuptimin, e kupto. Po shiriti i kaltër me mozaik, si për si është vendosur? Ajo të shi, si që ishte e pastër forma këshu, unë atë e bona me dorë 100%. Atë pjesën e si për. E grëmova, si me thonë, rrës 2 cm, 1.8. Atë një vizë më e trashë edhe 2 më të hola. Ajo deshte një përgjegjësi të jashtë zakonshme. Si imagino, të jetë bo vepra e gjithë, si që ishte bo, edhe të shkojte e fleksibli, si thoni ju, kroftagji dhe mine, shtremët. I ku maroj, kur kam shku atë ditë mjes, i thash, ikni, i thash, zdo as njeri këtu.
nuk desha as njeri. Ikën ata qunat, edhe më lanë vetëm. Kam bo një autosugestion, si i thonë, një këshu, e kupto, kujtova kush isha, po mora gjithë këshu, e kupto, gjithë atë energjin këshu, edhe ju kam bu zzzz, nuk ka shku as një milimetr. Me fjalë, kisha, gjdisha, qëndija për mërmerin, e dhash në atë moment aty, e kupto. Edhe u boj, pastor e o këshu, shumë bukur shkoj. Edhe pastaj mora porosita nga Italia atë mozaikun blu. Është një loj si glazure, këshu shumë e bukur. Ja njita, me mënyrën më klasike, unë kisha bo shumë prova. Me këshu, me ngjitse, me stuko, moderne, këshu, nuk ma mushën menin. Thash, do t'a boj me qimento, si që boj mozaiku në Greqi, në përkisha, që si lu topi, kërë i thonë, kërë i thonë. Edhe e shu e bona. Mora qimento, jo qimento të bardë, qimento gri, klasike, i hudha pak, kontrolova në gjyrën atë blun, pigment blu, edhe thjesht fare i vuna. I mosha, tak, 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 e gupta. Në i moment që këtu, ka jo pjesa e trashtë e vareshin, mora edhe i mikë që mi majte edhe një mojte nga anë tjetër, e i mjeshtër mozaiko dhe e. Edhe kështu që u realizu, e gupta shumë bukur. Kemi një nënteres ku ti mund që ndrosh brënda saj, si të thuash, ose të fton që të rrishte të ajo. Që është kjo qëllim për të futur të kjo nën Tereza? Po nën Tereza ajo ishte. Nën Tereza ishte strëh. Ajo deshte që gjithë varfrit i fusten në gjirin e vetë, e kuptonë prejrën e saj. Ajo shprejrë asë gjohë tjetër. Prejrën e kuptonë, si do të shprejrësh prejrën ti? Me i zgabrë që të futët dikush e kuptonë edhe të rria tje. Kur ju e bëtë veprën, unë bajta e pash një dit tjetër, të nesërmen ose të pas nesërmen, dhe e di për qëfar më erdi keqë për veprën, po të lutëm kjo është personale, jo se unë nuk e dua të veprën, unë adhuroja të veprën. Adhurimi im shkon diri në këtë mënyrë, po ju japë diçka diktatoriali në këtë moment. Po t'isha diktator, po ta kisha vajzën ose gruan shumë besimtare, do t'a rëmbeja të veprën nga aeroporti, dhe do t'a fusja në faltore në vilësime. A me ndoni se një vepër e tjilë rri shumë bukur në një ambient, në një vënd qëtësie të, në një vënd qëtësie madhështor, apo është për jashtë, apo është për ku do tjetër? Ajo i dashur... Ajo më dha shumë qëtësie, me imponoj qëtësie në një vënd ku takohet drejqimet të birin dhe e mira me të keqen dhe e mira me të mirën. Në qofë se do e vesh këtë që t'imponoj qëtësi, në i vend qëtë, vdikin gjitha. Qartë. Ajo i jep qëtësi një tur me t'jash zakonshme që vje e zhurnshme. Edhe shkojnë, edhe gjenë qëtësin kë ajo. Kam përshtypin se ishte veni mëj përsosur. E mëj bukra ishte se aty mrena aeroportin tanë Lirian, ve ku dushti. Ku dush. Karta bjangë, si me thonë. E kupto, mu më erdi qikë, shumë thonë, dhe thash, e kupto, ishte përgjësie, me jetë e shkove e gjitha. Ishte veni mëj përsosur, një. Për qarë, sepse do ketë mardhënit direkt me spektatorin, me njerëzit, do ullen, do bënë foto, do ta prekin, ajo preke, nuk e dine e ke prekti, i ke preke. Jo kështu si shtoni, si është pak... Qarë qëtësie, i ke preka, është im nafsh. E di shtë bojë, kur e preka të që është im nafsh, qëtëso komplet. I ke preka dhe provoje. Lejo që njerëzit a prekin, a? Sigurisht, sigurisht. Ska si gjotë keqe. Njerëzit atje, janë njerëz të pasër, nuk janë, nuk është... E dyta, për veni aty nuk është vend që mund këtë vandalizma, si që mund t'ishtë e përshemë në qytetë. Edhe tjetra është për zëqtë.
E kupto që bëjnë zëjtë ashe mos e zgjas. Në një vend tjetër. Mermerit, dhe? Në ty nuk vinë zëjtë këllaj, se kanë sisteme. Që se duhet vinë zëjtë ajë për aeroportit. Po. E kupto. Edhe ishin këto tre arsyemi fjallë që mu më knaqi. Po e para është mardhënja. Edhe pushtet kimike naturore. Mardhënja, po pikërisht. Pikërisht shiu atë ngurtë. Se po ta veshere, për shemë, nuk është një si kodër e sa ju me aty. Po. E lezeqme. Po. Një gjova disa që... Sa ju me ndihme e pare është me e vu atje. Aty do ishe ekspozume. Në djel. E kupto? Do t'i ikte brishtësia. E kupto. A i vëndi është i bukur? Shiu ka krypra, ka gjona, ka... A i vëndi gjelbër është i bukur për një monument voçkël që ka lidhje me njerëzit që e ndërtuan aeroportin të Burgosurit? Jo, mund tjetë një vend që ka të bojë, që i zogë për këtërimi, që unë e kom gati për shemull, po më kërku në jërë. Kam plët zogë, e vëndi një fluturim. Unë për shemull kam edhe në Terezën, që kam vetëm shamine në Terezës, që është i zogë. Unë kam shumë bocetet në Terezës, shumë, super monumentale. Me fjallë, kam menu për kesheshin në Tereza, gigantet në Terezës. Do t'i tregoj ti personalisht. Faleminderit shumë. Do mi tregosh kur t'vi në Athinë, po. Te studio juaj. Si mendoni ju, si e pritën shqiptarët këtë në Terezën tuaj? Shumë mirë. Shumë mirë. Mendoj që po. Po, sigurisht që po. Një dhe tjetër do të themi jo i dashur, do ishte e frikshme, mos kishte si debat. E kupto? Qarë shurëthije do ishte? Dhe thush, si është puna, që do i bëjnë këtë? Dhe shkojnë t'i venë minat, si është puna? Që nuk një gjojë të si gjojë, e kupto? U që tensionu që do gjojë, e kupto? Unë pash shumë gjona, pash, u kryu një shkumë, këshu dollën ca, e këto pa shumë njerës që kishin mlefe, pa është se sa njerësit në Shqipëri janë të kultivumë ose jo, e kupto, u të regun shumë gjona, dolin pa shumë gjona, e kupto. Ta shi ato të artistëve, nese janë, ka lezetën. Bukura janë dhe ato. Unë e arktova gjithë këtë histori, e ku kishte njerës që më thëshin, mërshin telefon, liri, më su më rëzitë, e? Më ngushulloj shërërë që e jenë në Terezit, unë nuk knaqa. Nuk u prononcova kur, nuk thash kur, asë i gjo. Kishte njerës që deshën pa tjetër që të hyshin debat me mu. Në vjekeq nuk u japona qefin. Kishte njerës që masi kishin shkrujt një liber kunder asaj, shkrujt një liber tjetër duke më kërku falje publike. Në vjekeq që nuk ju përgjigja asë aty në e. Po nese, e në gjona që duhet në odhshin. Më kupto, ajo rria që bukur atje. Më mësjelin ditë për ditë foto, mira njërës, që i kam miqë ose jo në Facebook për shemë, mi qëjnë në mesaj, se unë e kam të hapër komplet, fotot e fmive që bëjnë, që falen njërës i të aty ulen gjunjë, kam plot foto dhe i të regoj. Eshtë një mrekulli, eshtë hajë mardhenja që tashë. Me nën Terezën, e kupto, është e aktori, ke parasysh kur del ke tek njerëzit edhe që kryo një këshu, një mardhënje. Mendoni që... Fotografi, Roland Tasho, ndërhyri shumë bukur, aty ku e pa që ishte se shkoj bëni një foto me një fmi. Aty edhe ata që nuk ishin të bindur se qise, qas një gjova për ata hapjene, kupto? Kiste që fyret mëja. I pari kam thënë unë diçka për të me qef, me shaka, jo për... Një hapje mitraike. Jo, edhe ajo shakaja, do të themi jo ndy, ajo shakaja mund të ketë diçka të vërtet, që dua për s'duhun. Nonës në greqisht i thonë mitera. Po, mitera, po. Edhe mitra vjen nga mitera i dashur. Po. E kupto? Po, po. Kështu që është shumë... E kupto, duhet të ta respektojmë, ja ta shajmë. Ta shqip, nësështë nevoja të vazhdojit filozofojën për atë punë. E kupto?
Megjithë, shkoi shumë bukur, unë jam i kënaqur, ajo rri aty. Qysh në momentin kur u vu, se prisa tashit më thoshin për inaugurimin të merr. Unë s'du kështu gjonesh. E kupto? Po skeçi bu. Si e solli zoti Shima veprën? E kam sjell me firmën më të mirë të transportit të artit, me Move Art. Të veprave të artit, ë? Move Art quhet. Move Art. Edhe unë kam sjell edhe punë tjera, edhe në ekspozitë me Move Artin. Edhe veprën e lushnjës e keni krijuar në Greqi dhe sollot këtu? Po. Erdhi shumë bukur, një ambalazhim, një kujdes i jashtëzakonshëm. Ai sa i thoshën, më pse është nevojë, ai mos na vononi. Më fal, lutem, përveç lushnjës, Nën Terezës aeroportit, çfarë veprash keni të tjera parku në Shqipëri? S'kam. Vetëm këto dyja. Po në Greqi kam Homerin, kam një kolon 6 metra, që është si që Paris. Ajo është në pronë private. Qartë. Po në prona kështu, si thon në publik. Homerin e keni buz limanit. Është pak më lartë se sa limani, në ishullin Io, që është edhe varri Homerit. Qartë. Edhe ishte fat i madh për mua, e kupton, unë akoma sa kam besuar se e kupta tash. A kanë krijuar grekët Homer interesant në raport me Homerin tuaj? Në fryrë moderne jo, ishte parë, ishte si puna Nën Terezës, e kupta. Po ishte ai kryebashkiaku i ishullit. Një njeri jashtëzakonshëm, një art dashës, e kupta. Po pra, po kjo është. Ishte me ditë fare. Kjo është forca që ju mban edhe juve dhe që ju bën optimist. Si ky njeriu. Po nuk ishte vetëm ai, ishin edhe i komisioni, ishin kështu, po edhe ky zotria që ju dha juve, që ju dha aparat për të bërë Niko. Niko Leka. Ne përshëndesim me shumë respekt. Nuk do i shmangemi pjesës së lëvizjes, ndjekim së transportit, ndjekim pak minuta publicitetet dhe rikthehemi në studio me zotin Shima. Jemi rikthyer në studio me Nën Terezën e zotit Ilir Shima, e artistit Shima. Kam një pyetje kurioze. Me Ilir Shimën të Nën Terezës. Me Nën Terezën e Ilir Shimës. Apo me Ilir me si e them afër dhe Ilir Shimën të Nën Terezës. Atëherë Ilir Shima Nën Tereza. Po heqim të pjesën e anësisë, po lëmë vetëm Nën Terezën. Kam një kurioze. A do vinin figura të rëndësishme të politikës shqiptare në inaugurimin e veprës në aeroport? Kishin konfirmuar? A nuk e di, se kam iden hera parë që po tani gjoj. S'ka gjë. Jo, se di. Unë e kuptoj këtë figura politike. Politikan, kryeminist, kryetar bashkie, ambasador. Ambasador të Vatikanit. Pati i prezencë të Vatikanit? A ti thua pati prezencë apo do veshin një se s'të mora vesh? Jo, pyetje s'ka gjë, edhe një herë ta bëj pyetje, nuk ka problem. Kur u mor vesh lajmi që do inaugurohet Nën Tereza aeroportit, e konfirmoi praninë e tij kryeministri, kryetari i bashkisë? Nuk e di. Ambasadori i Vatikanit? Nuk di. Edhe figura të tjera? Unë s'u mora fare. Unë nuk u mora fare, unë kam bërë tre telefona të tre miqve të mi. Të tre shokëve të mi. Absolutisht. Edhe jo, a thash aty në boni qatë doni, unë edhe shumë. E kupto, se them drejtën nuk më pëlqe mu ajo inaugurimet e kështu. Thash, qysh kur e vuna Nën Terezën që i boni tak, që unë mrekullova, e se ishte ankthi modh vendosja. Po ishte Lir Hoxha, miku im, shoku im i klasës, që ka atë firmën Iliria, Mermerve, një dashamirës, një shok, një mik i vërtet. Më ka një mua dhe në ekspozit atëhere, a i e mori për cipër e ka vu si kukull atë, tak. Po. Si e dhe mu, mos u mërzit Liri, unë e mërshën telefon, Liro, po të bëjmë të po, mos u mërzit. Si e rdi vepra, zotë Shima? Me kë e solën, me kë firën? Me Move Artin, të thash, me Move Artin. Move Arti lëviz transporto
mermerët e lasht, të akropolit e kuptat e shi qarë përgjësie. Mënyrës e si ato e ambalazhuni ishte mbreslënëse. Jo vetëm e ambalazhuni e këshu, po kishte disa shtresa që mos krijoheshin avuj, që edhe në qofë se krijoheshin avuj, të futë, të dilte lakështira dhe mos futë. Shumë të shtrenta, janë pagu shtrent, i paguitem këta qonat, këta të sponsorët, e kupto. Edhe erdi shumë bukur, erdi... Edhe unë e kisha se unë jam manjak të për këto punë, e kupto. Erdhët bashkë me të? Po, apo erdi... Nuk erdha nga mrapa, si me Shqiponjën, se Shqiponjës i kam shku ka mrapa. Po, a i hese me 60, me 60, dhe zare, kur, sa së mëzet e gjumi. Po, Shqiponja është pak me thjesht për të transportu, besoj. Jo. Jo, ishte në kom, ishte mënyrë si do lidhej. Edhe kjo në kom? Jo. Jo, shtrirë, a? Shtrirë. Kjo ishte më i vështirë se sa... Pa tjetën. Se kjo ishte, si me thonë, i vezë, nuk kishe kata... Ku ta mbaje, ku ta kapje, se... Edhe pastaj, edhe kur ishte në kom, se si do ta kapshim këshu... Po, si u qua lartë? E, boni lirë. Apo i lirë i mërmërë, dhe? Ishte edhe aji i Vincieri, nuk e majmen që i kishte emrin. Vincieri ishte i lirit? Po mduket. Jo, duat ku të e eksperiencë. I bashkëpunëtor, i ashtë, ma nuk e di. Edhe, e unë, e kafën aqë bukur. Unë kisha sjellë me vete edhe rypat. Po, edhe rypa... Ato prej linin që janë të forta prej. Edhe, po nuk u deshin, kishin këta qunet. E isha i maraku ime, kupto. E se shkoj shumë bukur. Në momenti që është vukë shu, Eliani, tak, unë psova një këshu. Maj men... Mas prodhimit funit, kër kam dhonë në institut arteve që u këshu, u bona këshu, se haroj kur. Kam shku në hotel, dytë ditë s'kam dalë për e hoteli. Desha tri isha vetëm shtri, mos t'i gjojsh asë njeri. E ku dhe, ndori e lodhja. Përgjësi e modha, e ku dhe. E se bukur shkoj, bukur shkoj. Përsa ko vepra erdi për një dit nga Athina, besoj? Po, e prurin shpejt e i. I kështë prurin shpejt. Kur e marrë në telefon, ore, ku jeti? Ka marrë i dhe. Unë tha, po futem tha në Telonijë, si i thonë, në këto. Në Dogan. Dogan. Në jetë, që thunë, dhe shpejt, që e këti kështë? E nese, erdi disa orë për para meje, kupto? Pra, vepra rriti sot, u montua sot për shumë? E që unë dire ke liri, ke liri hoqë. A, te mërmeri, ja? Po, liri, kishe, e kishte bë planin... E kishte maru planin... Po, edhe bazamentin e je boni e gjitha. E jo përveç bazamentit edhe mënyrës e si e kashtrua ato plakat rrët e qarkë. E qau liri, e kishe bosi për vetën e vetë, edhe bilis të tha më mirë tha për ty, tha. Se sa për vetën timet një gjodi. Keni studuar në Institutin e Lartë të Arteve për skulpturë, e? Po. Kur i keni mbaruar studimet? Në 89-ën. Po, qëfar ndodhi nga 89-ta dirë në 91-shin me jetën tuaj? E që më kujtove, të shi, më vuni partija, se ishte partija atëherë. Po, pikërisht. Më vuni përgjejsh ke... Ke Shqopa. Qëfar është? Ke lullat. Ke lullat? Jo, ke lullat, po aty ku bëjë Shqopa, si me thonë, u bëjshin të gjonë të tjera. Ke porcelani ku e qenë atyre. Ta shim duke se nuk e... Ta një ka vedhën palate. Edhe... Në mund përgjejsh. Imaginohon përgjejsh atyre të shi. Ore, mersha në telefon, atyre ishin... Ishin, gjysma ishin... Të dënum, ishtë të dënum... Jo politikë, shu po ordinerën e këshu, e këpëta, nuk u mërshet do të veshme ata. U mushte në drekë magazinat, nesme në mjesë s'kishte asë i gjo, i këshin vjetë gjitha. Edhe në vishin mu me rakije, me pullë, ke aty. Unë që menë, unë s'isha si ata, deshën, bëshën si ata, mnese, që fyre. Ishte e histori edhe mora, shkova në ministri atërë, edhe unë s'jam gardian burgu, që më bini këtu, e këpëta. Nese, mos ta zgjas, më hoqen nga aty, se që njëta një 6 muj, edhe më bon pastaj modelist. Njëta modelist. Ku? Edhe ca muj tjera, po aty. Bëjsh a modelet e reja, e kupto?
edhe më than për një ekspozit, ma kishte organizu vllajim në Greqi. Shkova, moraja 5 punë me vete, shkova për një ajmuj. Punë tjetër që Greqia më se ne ishte i kurth i bukur, e kuptoj, i kurth i mrekullueshëm. Nuk shkova me punu atje, shkova si refugjat, e kuptoj. Po ngele atje, hë se do rridhe i qik, hë dë shof edhe ca muzet tjera, kështu. Më gjeshin një porosi, u bëjti i pun i ekspozit tjetër edhe ngele, derisa bona dhe familjen tim atje muzet. Kreo familjen. A janë të mirë grekët, a janë shumë të mirë në raport vlerësimi artist pun? Po. Po. Unë nuk e di në do isha kjo që jam në event tjetër. Një vlerësim absolut për mu. Që uroj që edhe këtu ta kem. Këtu unë jam qëni jonë, kërë i thonë. Lirës qëni jonë këtu. E kupto, se është joni. Atje nuk është se jam qëni jonë, se si jam grek. Por lirës liri, lirës ima, i liriani. E kupto? Që duen firmën time. Jo vetëm në artin e Mirfield. Se unë kam punu edhe shumë art të zbatume, e kupto? Se unë për ata kam maru institutin. Pa çka që, e kupto, kam pas gjithmonë atë sensin monumentale sa këto të skulpturës. Edhe mund futesha, edhe futem akoma në përshpia, bëj shpinë nga fillimin deri në fund. Nga fillimi edhe deri tek pikturat murale, edhe skulptura vin studio, pastaj marrin skulptura, e kupto. Kështu që gama ime, aureola ime është e madhe. Tani keni studion tuaj në Athinë, a? Po. Kam shumë vite që e kam. Kam hap dhe i galeri të shi. Në qëfar rrugë e ke, ku në qëfar lajë? Është në Markopullu, është veni ku është aeroporti. Aeroporti i ri, a? Aeroporti i ri, po. Që ke pak i shkëputur nga Athina? Po, kam 15 vjetë, ika nga Athina, nuk jetoja do të mojë atje. Pa qka që ishë në një ven që ishin pasur edhe këshu, po nuk desha. Desha të shkojshë atje ku kisha dhe materiale, kisha një rahati me jetë gjonat, me punu gjonat, me parku. Me të zhullin tënde artistik. Po, tamam. Shumë e bukur. Edhe... Shumë e bukur kjo e jotja, gjëndje e jotën. Po, edhe është maj bukur se edhe klienti vje më kollaj. Më kollaj. E këpëta edhe i pëlqe që hec pak kilometra, e këpëta rruga e bukur kërë. Ta shi është edhe turisti që vje. Për shemë kjo galeria që quëtë Lear Art Gallery, që bose Bep Elda i me shoqe. Deshte një dyqan, i kësha dhonë fjallën, dhe i thash dyqan, i thash dakord, i thash unë do të një muaj vetëm që ose do bëjmë diçka që unë di të një muaj. E mirë, e pranoj, bëmë një galeri, edhe i pëlqe idea, rri aty me shumë dëshirë, ka që eftë shesi, komuniko me njërez. Ajo e shefi që i këmë ndrysh e këshu, e kupto, ka që eftë shesi edhe gjonat vogle e këshu. Kurse për mu është një rrjedh e punës që i kisha, edhe bërë një, si me thonë, një vend takimi për të bukur, të mrekullueshëm është me të vërtet një margaritar, nuk e dine, keni pa. E kam parë në rritët sociale. Edhe për klientit e mi, për njerëzit që duen gjona më të mdhaja, që duen skulptura, duen, për shemë, do vinë atje, diskutojmë për një shpi që duen, për shemë. Nuk merë me gjona të vogla, pa qka që shumë herë nusim thotë, po të ma bodhe këte, se kjo këshme, bilës për pashku vuni me pikturu vezë. Në fillim më hypën në qikë nërën, më sa në ishe gjoj bukur, po... Ajo është e zonë një galerisë. Ajo është, ajo. Po ishte me i bukur, se unë mesha i vezë. Të shi, unë nuk di me e bote vezën që meshit lire, kupto? Unë e bëjësha, edhe me atë punë që i bëjësha ti, mund bëjësha i piktur ka që ushiste 2-3 euro, e kupto? E sa dhe ushiste i vezë, derin 50 euro, derin që të haj, e kupto? E kupto? Edhe këshu që nese, halal, në shumë dëshiri, bona dhe ato, këtë ngele mi djetë të knaqërë atë. Hynë shumë njerës,
shofin, vin prap, e kupto, edhe pse i vun atë emër, unë desha me themelu i galeri. Edhe e menova mirë emrin. Edhe të gjithë më thonë që ju pëlqe emri. Që jo vetëm se ka atë lirë nga po të kujto edhe mretin lirë, të kujto shumë gjona, e kupto lirën, ka i kulturë mrena. Edhe nuk është vetëm për Greqi. Po. Është kudo. Edhe shumë njerëz më thonë mund ta bësh në Shqipëri. Ose diku tjetër. Qef kam, po të shohim. Të shohim si do janë kushtet e Shqipërisë. Të falenderoj shumë për intervistën. Unë faleminderit Eljanit Dashur. Jam një dashamirës i veprës tënde i hershëm që kur kam parë ekspozitën tënde në Galeri Kombëtare. Edhe unë kam qenë nxënës besese në lice artistik. Po edhe prej asaj kohe e kam ndjekur veprën tënde edhe nga rrjetet sociale, edhe nga Google-i, edhe nga njerëzit e tjerë. Kështu që kjo dashamirësia ime për veprën tënde do të shpërblehet me një vizitë në Athinë në studion tuaj. Nuk e di se kur, po t'jap fjalën. O gjatë verës, ose ndoshta gjatë dimrit. Do ta shohim. Po t'jap fjalën që do vi. Verë shumë të mirë. Verë dhe uzo? Në dimër verë shumë të mirë. Në verë do pimë uzo shumë. Me akull apo pa akull? Unë e du me që i kakun. E do me akull. Pa, me sardele apo pa sardele? Aja, do t'jap sardele që t'iki menja. Uzo nga mitilini apo tjetër uzo? E mitilinit është shumë e mirë, është më e mirë a që thonë. Por mirë surprizë. Shumë njerëz nuk e dijen që uzo e hios. Hios. Hios është më e mirë. Më e mirë. Mirë, okay. Mirë? Gëzuarëm. Bash do të shihemi në shkurt e Shqip tjetër. Përse artisti Ilirian Shima na ka dhuruar nën Terezën më të bukur në botë? Kjo figurë nuk është si gjithë figurat e tjera klasike të nën Terezës, pra, sa mirë që nuk ka atë që masa do të adhurojë. Shqipëria sot ka shumë nevojë për vepra të tilla moderne. Ka disa figura kombëtare shqiptare që mund të shihen fare thjesht në këtë frym moderniste. Ajo është një vepër e thjeshtë që të fton brenda vetes së saj. Gruaja është qendra e botës. Kjo vepër nuk e adhuron fytyrën direkt, portretin e saj. Fundja, ky është qëllimi i besimeve fetare, por rrugës ne e ndryshuam. Ajo është një ftesë në heshtje, që të pajtohesh me qetësinë e veprës, të lutesh me paqen që të jep materiali me të cilin është krijuar. Vepra të tilla nuk janë për popujin me nivel artistik zero. Do i lutesh atë gjithë atyre që nuk e pëlqejnë këtë vepër. Shkoni e adhuroni nën Terezat e tjera, ose atë në hyrje të aeroportit të Tiranës, në Shkodër, Prishtinë, Maqedoni e të tjera. Vepra përqendrohet te mesazhi i lutje faljes, jo te syt, jo te adhurimi drejt për drejt. Ajo shfaqet edhe si një qasje kuranore. Më vjen keq që kjo vepër nuk është pranë qendrës së Tiranës, që të shihemi çdo ditë dhe të komunikojmë bashkë. Tirana dhe Shqipëria kanë shumë nevojë për art të tillë. Nën Tereza e Ilirian Shimës ka butësi, punë, urtësi dhe paqe. Vepra ka muzikë, madje po këndon Ave Maria për ne. Kjo skulptur tregon se nga vjen Nën Tereza, nga kemi ardhur ne. Ajo është qelore dhe jo egoiste. Në kulmin e jetës me imazhe, figura e spektakël, shën Nën Tereza fshihet, por edhe gjendet aty si lule e shenjtë, jo prej tokës. Autori Shima nuk pajtohet me realitetin. Realiteti ka nevojë për artistin. Nën Tereza e Ilirian Shimës është ndër veprat më të bukura në botë në lidhje me konceptin e shenjtërimit, të shën Nën Terezës, por edhe e shenjtorëve në përgjithësi. Kjo vepër të fton në paqe, jo në adhurim të personit, sepse vepra nuk adhuron popstaritetin e figurës në fjalë. Kjo skulptur adhuron dhe kthen syt nga gruaja shqiptare, por edhe nga pjelloria dhe feminiliteti i fshehur.